teme vendisimit. Vendisimit dhe po. A do ta bëni këtë pra, duke par jo, a do ta bëni, po ne vazhdimisht e bëjmë. Duke par pra pikërisht këto statistika. Edhe në xhamiat tona, edhe në medreset tona, edhe në fakultetin e studimeve islame, dhe në gjitha institucionet e bashkisë islame, promovohet toleranca dhe qysh më thonë, liria të shprehurit konform rregullave dhe dispozitave ligjore. Aty ku jetojmë? Na jetojmë në Republikën e Kosovës. Prandaj, ashtu qysh ne dojmë na respektoj dikush neve, edhe besimin ton dhe çështjet tona elementare, parimeve të besimit ton, kemi dëshirë që t'ju respektohet mendimi dhe besimi edhe të tjerëve. Po, sepse, sepse na jemi në një shumicë dërmuese që jetojmë Kosovë dhe ende i kem absurditet disa të drejta elementare. Sepse ndaj persona pra që reagohet ose shfaqet mos pajtim, ka forma tjera të kundër argumentimit. Po. Ka pas plët raste që historian, opinionist, çka do të qoftë pra, kanë pretenduar një personalitete të dhe ka dalë një imam, të trimave, një person i thirrur, po, një person i thirrur, ka bërë një video, themi, ose një prononcim, mbi argumentet... Po, ashtu që shkanë bërë dhe historian, nga mbi argumentet e ti duke pretenduar të rëzëj argumentet e këti. Pra, këtë tujit ishte forma? Sigurisht, po na po pretendojmë këtë, sepse të na në Kosovë, për shambull, është absurditet, ose është ndalume me një vendim administrativ, për shembull, policia mu fal me uniform namazin. Ose mësim besimi që nuk futet në përshkolla, ose vurja e shamis në shkollë ndalohet me një udhëzim administrativ. Këto nuk ekzistojnë në Evropë. Në Evropë shën në të gjitha xhamiat, ndash shkon Londër, ndash Gjermani, ndash ku dush, me uniform policia hyn në xhami dhe e fal vaktin e namazit, pa kur far problemi. Ose policia me shami punën në një institucion që është policia pa kur far problemi. Këto janë çështje që Evropa i ka tejkalu dhe na ende jetojmë në mlefin dhe ignorancën e një pjesë të njerëzve që mendojnë që jetojnë në Evropë dhe pretendojnë Evropën, por nuk dojnë t'i promovojnë vlerat evropiane. Na jemi të Evropës, nuk jemi të Afrikës, asta zisë. Shqiptari jemi më të vjetër se shumë popujt e Evropës këto troja, po. Dhe po. Si të tillë ne duhet t'i kemi të drejtat tona. Po. Prandaj ashtu çysh ka drejt, çysh pas ka drejt një drejtor për shembull i policisë, mja u ndalu çështjen esenciale të besimit, zguxon ti me fal namazin në kohë të punës. Kurse ai anglezi i thotë, "Hey, sa ki me fal ti drekën, sa minuta të merr 5 minuta." Shko fale pa problem, e ki dhomën e veçantë, e ke në spital me zgjidhin, i kene për aeroporte, i kene për institucionet të ndryshme, në qerdhe dhe në spitalet ndryshme, ose në fabrikat ndryshme, i kene me zidet prej kujt, prej të krishterve. Na jemi 96% musliman dhe ende mendojmë me mendime bolshevike komuniste, se ja ndalojmë edhe punëtorit në orarin e punës, edhe nuk e respektojmë agjërimin e tjetrit e punëtorit e tjera tjera, dhe mendojmë gjithmonë që e kemi mirë. Jo, e akumulimi i këtyne antivlerave dhe shkeljeve të drejtave të njerëzve nuk mundet mi majtë në kontrol bashkësia islame gjithmonë. As njerëzit në rrugë, as masat ndryshme të njerëzve, sepse nuk në kontrol bashkësia, mundësi... po një përgjegjësi në basë duhet të mbaj. Po një përgjegjësi të këtyre rasteve duhet të mbaj institucioni përkac, policia dhe institucionet përkac. Pas policia s'mund ta di kush mund të jetë një prej personave jo, potencialisht. Nëse e kap ato, nëse gjithmonë është e dështuar me policia dhe nuk mund t'i kap akteret, pra këtu ka probleme tjera. Dhe Bashkia Islame është një institucion fetar që promovon vlera të besimit, të mirësjelljes, tolerancës, të kulturës dhe të respektimit të tjetrit. Dhe kjo është çështja jonë, që neve në aspektin moral mund të ndikojmë dhe reagojmë. Po, përkundrazi nuk kemi tjera kompetenca. Po prandaj mund merret edhe mos reagimi, une, pa, sepse kur reagon dhe distancohet me kohë. Për çështjet e bashkisë islame ti mund ta marrësh një të kryesisë bashkisë islame dhe po, në shqytu këto probleme, sepse dolëm në një temë ndoshta shumë gjonë. Po, krejt
këtë situatë